këtu pranë meje, miqtë të dashur, është kapiteni i klubit futbolistik Prishtina, zoti Liridon Kukaj, me të cilin do flasim për futbolin. Zoti Kukaj, po e shohim që jemi këtu në një fushë, na e tregoni cilat ishin fillimet e juaja si sportist, si futbolist. Po, sigurisht kjo është lagja ime dhe si çdo fëmijë tjetër që ka një histori në vete, kjo përbën një histori në pjesën të më tjetës, si fëmi si 4-5 vjeqarë kam fillu me qunat e lagjës, do me thonë futbolin, topin e kemi praktiku këtu. Pas taj kemi fillu edhe në pjesë tjera të lagjës, cilat gjindën edhe më lartë atje që janë. Liridon, a mundesh me nga të regu si evolu gjatë gjithë kohë si futbolist? Në fillim si gjithë fëmijët kanë fillu në fusha pranë shtëpisë, ose në lagje, ose në obor të shkollës. Kur ke qenë ti fëmijë, do më thonë, keni shku ndo një shkollë futboli, edhe pse në atë kohë ka qenë gogja e vështirë me shku. Po, kom pas fatin që t'jem pjesë e shkollës të futbolit Kosova e Prishtinës, dhe aty kom fillu hapat e partë të karjerës sime. Qysh në moshën 7-8 vjeqarë atëherë kam fillu. Gradualisht kam përfundu gjitha kategoritë në shkollën e Kosovës e Prishtinës. Pas taj kam fillu të reviz dhe tot me kalimin e kohës, Prishtinë, jashtë vendit, pas taj dhe ekipe tjera me vatë. Më herët që tashmë ke një djalë, do e dërgosh edhe atë në shkollë futbolli, pretendon që ta bësh edhe atë futbollist? Po sigurisht tani vetëm po shoh që ka talent, do të thotë ka ngjall pak ka baba, kështu që po deshi, po e ka vullnetin, unë do ta përkroj. Fillimisht do të pres, tani është në moshën 3 vite gjysmë, do të pres deri sa ti bën afër 5 vjeç, sa bëhet 5 vjeç. Se atëherë është mosha ideale për ta që të fillojnë, ti kanë hapat e parë, kështu që besoj që do t'ja gjeni shkollë futbolit mirë, ose vetëm shkollën futbolit e ka, shkollën e Prishtinës, që pa dyshim aty do të filloj të adurga i sparë. Ta mund të ofroj Prishtina edhe Kosova për futbol dashësit? Po, tani kanë shumë të ofrojnë. Djetë më që edhe u pranum në UEFA, sot pritet edhe pranimin në FIFA, kështu që vetëm sa po hapën gjitha dyrt e futbolit për përtërit. Besoj që shumë shpejt do të ketë edhe trener shkollum, do të që do të shkojnë të kryjnë trajnimit të tyne me program të UEFA-s të FIFA-s. Ato më edhe shumica i kanë kry, tani që janë trener në shkollën futbolit Prishtinës apo në një shkollë tjetër të futbolit. Kështu që besoj që do të kenë shumë punë edhe do të kenë shumë çka për të ofru për të rritë e Kosovës. Flasim pak për gjendjen aktuale e cila është në klubet sportive në vend, edhe ato futbolistike gjithsesi. Cilat janë kushtet, sa mund të mbjetojnë lojtarët ose sa mund të jetojnë lojtarët vetëm si futbolist? Deri tash ka qenë mjaft e vështirë, do thotë paga e futbollistit nuk ka mjaftu që sidomos për ata të cilët kanë familje apo futbollistët të cilët kanë mbajt familjen me ato paga. Është dashur të kenë një punë dytë apo diçka tjetër. Për të rritë cilët kanë fillu karrierën ka qenë e lehtë, sepse ditë kanë pas prind t'ju ndihmojnë me gjitha gjanat, domethënë çka ju duhet. Po me kalimin e kohës, sa shkon dhe pjekësh apo rritësh, do të krijosh familje me kalimin e kohës, do të thotë është ka qenë mjaft e vështirë. Mirë, po unë për vete dhe disa tjerë kam pas fatin që të largohen dhe t'ikin t'ju hapën dyrët e, do më thonë, ekipeve tjera që janë në rajon. Unë nga Prishtina kam lëviz masnej në Macedoni, ku atje kam lëvit 2 ose 3 vite, pas taj nga aty kom kalu edhe në Shqipëri, kanë qenë atëherë një përfitimi mirë nga futbolli jashtë Kosovës, mirë po këtu ka qenë e vështirë, shpresoj që tani me këtë pranim apo me këto gjana që do të lëvizin, do të jetë shumë më mirë.
kapitenin e klubit futbolistik Prishtina, Liridon Kukaj, jemi në stadiumin e këtij klubi. Liridon, sa kohë të bënë që je në Prishtinë? Po, sigurisht kam qenë vitin 2005 deri në 2007, mas ne jem shku, të atë më shku jashtë vendit, tani është viti 4 që jem Prishtinë në radhë, pa i logaritë 2 vite më parë, do të gjithë se 6 vite në Prishtinë. Çka do të thotë për ty ky klub? Po sigurisht që do të thotë shumë. Ky klub ka historinë vete, kështu që çdo ëndër, çdo futbollist i kosovar ka qenë që të jetë pjesë e këtij klubi. Unë kam pas fatin që të jem, domethënë, një prej tyre. Cilat kanë qenë ndryshimet në klub prej kur ke filluar që të luash TikTok? Sigurisht që ka ndryshime prej vitin në vit. Në vitin 2005, kur kom ardhën për herë të parë në Prishtinë, atëherë edhe është privatizu klubi, do të thotë ka kalu është një aksionare. Kanë qenë kushte mjaft mira atëherë kur është privatizu, mas në një kohë si duket edhe pak edhe janë lodhë, se këtu si që djetë s'ka qenë federata jone pranume. Kështu që donatorët kanë jep atë sa kanë mund nga vetja, nuk kanë bë përfitim, nuk kanë pas asë një përfitim. Kështu që tani, herën e dytë kur jëmë këthuj prapë, do të të shiet një përmirësim, po prapë e kësha vequ atë kohën e 2005, do më thonë, atëherë ka qenë shumë a mirë. Po tani, masë jemi edhe të pranumë, shpresoj që do të intervenojnë edhe shtetë, institucionet, ta manë qenë për kace që të t'ju lehtësojnë edhe donatorëve tonë, t'ju lehtësojnë pak punën e tyre.